Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithë të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhjen në byro politike këtu në ABC News. Mirëmbrëmja e sotme do të jetë fokusuar në fakt jo tek politika, por tek sezoni veror, sezoni turistik apo stina e nxehtë e cila sjell në vendin ton. Padyshim shumë bukuri në plazhet dhe në alpet tona, por sjell edhe një sër problematika për shkak të ardhjes së pushuesve, të turistëve, kthimit të emigrantëve, të cilët duan të pushojnë, dhe problematika që lidhen me mënyrën e menaxhimit të plazheve, të zonave turistike, me mënyrën e menaxhimit ose përdorimit, më mirë të themi, të rrugës, problematika në pikat e kalimit kufitar. Për fat keq, kur kemi të bëjmë me dating, kemi patur rastet humbjes së jetëve, kemi të bëjmë me rrugën, gjithashtu nuk na kanë munguar aksidentet. Pikpyetja e madhe është, me gjithë masat që merren, a janë reduktuar rastet dhe çfarë duhet të bëhet? Në fund fundit vetë ne qytetarët çfarë duhet të bëjmë për të siguruar jetën tonë përpos detyrimit që kanë institucionet përkatëse. Për diskutuar rreth kësaj çështje kam një panel prej katër ftuarish, duke nisur me zotin Albert Dervishi, është drejtori i rendit publik. Përshëndetje zoti Dervishi, kënaqësi që kam në studio. Është zoti Skënder Bratja, është drejtori i urgjencës kombëtare mjekësore. Përshëndetje zoti Bratja, mirë se erdhët. Kënaqësi që kemi në studio. Zoti Mitat Tola, është drejtori i policisë rrugore. Përshëndetje zoti Tola, kënaqësi që kemi në studio. Dhe Armand Bajrami, kolegu im gazetar këtu në ABC News, mbulon nga afër aktualitetin. Do doja në fakt përpara se të filloja bisedën me ftuarit, të ndiqnim një kronik të përgatitur ditën e sotme, në fakt një kronik që vjen si rezultat i një apeli, por erdhe urdhërese që ka lëshuar Ministri Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi, pas ngjarjeve të fundit. Sidomos ato të javës së kaluar, kur tre persona humbën jetën në plazhet shqiptare, ndërkohë që prej fillimit sezonit, numri i viktimave në det ka shkuar në 6. Gjashtë jetë të humbura pushuesish që nga nisja e sezonit turistik, 4 në plazhet e Durrësit, 1 në atë të Velipojës dhe 1 në Sarandë, detyruan Ministrin e Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi t'ju dërgoi nga një letër 12 kryebashkiakëve të zonave bregdetare, për mesaj Ministri kërkon administrim të stacioneve të plazheve. Taskforca e posaçme shkruhet në letrën që mban firmën e Blendi Klosit. Gjatë monitorimit në terren, ka konstatuar se një pjesë e plazheve ende nuk kanë marrë masat për përmbushjen e detyrimeve ligjore. Plazhet të caktuara nuk kanë vendosur kufizime për hapësirën e lejuar për notim, apo për përdorimin e mjeteve lundruese për ergëtim. Problematika mbetet pajisja me kulla vrojtime e vrojtues plazhi. Nëse nuk merren masa urgjente për plotësimin e këtyre kushteve, ministri kërkon nga kryebashkiakët të ndërpresin me njëherë kontratat me subjektin në fjalë. Në letrën e tij, ministri Klosi përmend tre rastet e fundit të humbjes së jetëve, përgatësisht në Durrës dhe Sarandë, dhe nxit prokurorinë të hetojë, të nxjerrë në pa përgjegjësitë ligjore dhe të marrë masa për ndëshkimin e shkelësve të ligjit. Mirë, kjo ishte edhe letra që ka publikuar ditën e sotme dhe ja ka dërguar edhe krerëve të bashkive në vend ministri Blendi Klosi. Rastet e mbytyjeve padyshim që janë shumë tragjike, për fat keq ka patur ndër vite në vendin tonë, 6 deri më tani edhe në këtë sezon të ri turistik. Do të doja të nisja me zotin Bratja, në fakt që është edhe drejtori i urgjencës kombëtare mjekësore. Zoti Bratja, sigurisht që nuk ka Ministria e Shëndetësisë apo institucioni juaj detyrimin, le të themi, të ruaj njerëzit në det. Por për fat të keq, të paktën nga ekspertizat që janë bërë, përveç humbjes së jetëve nga njerëz të cilët nuk kanë ditur të notojnë mirë apo edhe për shkaqe të tjera shëndetësore, shpeshherë janë ataket kardiake, ato që sjellin një gjë të tillë apo humbjen e jetëve. Do duhet të kishte, le të themi, një fushat sensibilizuese apo ndërgjegjësuese për njerëz jo të mësuar me detin për të shmangur këto lloj rastesh? Po, që të mbetemi fillimisht e kjo, pastaj të kalojmë tek. Është e vërtet, por nuk është se ky është një problem që na lind sot, apo një problem që i përket vetëm mbytyjeve në det, apo vetëm patologjive që paraqiten në bregdet. Mushën është nga i 3-4 vit që merrem me organizimin si të qendrës shëndetësore turistike, si me organizimin e ndihmës në plazhe dhe sensibilizimi ka qenë vitin e kaluar, nëse kujtohet, nga jugun verinë kemi qenë gjatë ditë bregdetit dhe do ta bëjmë përsëri këtë vit.
Puna është ke parandalimi, nuk është tek dënimi, se kë do dënojmë dhe kujtë, se po e hoqem licencën një biznesi, njerëz do shkojnë në plajë aty, nuk se nuk do shkojnë, okej, okay, nuk do të ketë më qadra, po njerëz do shkojnë në plajë. Puna është si duhet përgatitemi dhe si duhet të koordinojnë të gjithë institucionet së bashku. Ne bëjmë pjesë tek task force-a me ministrin Klosi, që analizohet çdo 2-3 javë, ndërsa tani e kemi thyer çdo javë masat e marra, rezultatet, për të parandaluar gjithmonë të gjitha këto ngjarje të hidhura, për fatin e keq. Parandalimi është pika kryesore. Pikat janë identifikuar, si më thosh, pikat ku ndodh më shpesh, sidomos Velipoja, një pjesë e plazhit të Zvërnecit të Vlorës, apo zona e jugut që ka thellësi dhe pjesat shkëmbore. Parandalim do të thotë, mos i lësh vetëm fëmijët. Mos noto vetëm. Ne kemi bërë vjetë dhe vazhdojmë të bëjmë si tash. Kur noton vetëm dhe mund të ndodhi çfarë do lloj. Ne çfarë bëni ju këtë lloj ndërgjegjësimi apo sensibilizimi? Ndërgjegjësimi kontakte direkte, apele si ky sot mi për shkakun nga një studio televizive si. Po. Atëherë ne bëjmë si nëpërmjet faqes tonë, si nëpërmjet faqes së Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe si nëpërmjet sensibilizimit të popullatës ose nëpër plazhe. Vitin e kaluar e fillon me punonjësit e bashkisë, ato që çdo ditë janë të rënë për kontrol, që mund të jenë prezent në ngjarje të tilla. Plus figura e lifeguardit ose erojes së bregdetit, që është një kujdestar, nuk mund t'i ngarkojmë dot përgjegjësinë, i shpëtoj apo nuk i shpëtoj dot jetën. Zakonisht këtë sensibilizim e kanë filluar që në fillim duke thënë që ne më shumë njerëzit na vdesin kur dalin nga deti, sesa kur se brenda në det. Në kuptimin që një person që mbytet në det, e nxjerrim jashtë. Por kur del një 14 vjeçar apo 20 vjeçar, nuk ka probleme kardiake. Nuk ka shkuar në arrest kardiak, ka shkuar në arrest respirator. Që mund të shpëtohet, domethënë. Që mund të shpëtohet dhe aty duhet të fillojmë manovrat e shpëtimit të jetës, që janë teknika të thjeshta që mund t'i bëj kushdo. Mund t'i japim ne instruksionin nëpërmjet telefonit, të bëj hipertensionin e rrugëve të frymarrjes, të mjekës, dy gishtat, e pjesa kockore e mandibulës dhe të bëj të rreqen sipër, gjë e cila tërheq gjuhën sepse armiku kryesor i një inkoshenti është gjuha vet. Asnjë manovër të hapjes gojës, të thyerjes dëmve siç ndodh gjithmonë, janë manovra që nuk e shërbejnë askujt, sepse gjuha nuk ikën, bie mbi rrugët e frymarrjes. Tërheqja e pjesës kockore para tërheq dhe gjuhën dhe i lëron rrugët e frymarrjes. Nëse viktima merte frym ose pacienti do vazhdoj të marrë frym vet. Në qoftë se nuk merr, duhet i bëjmë ne dy frymarrje, të vazhdojmë frymarrjet në çdo 12 deri në 6 metër sekond derisa të vi personeli mjekësor. Zinxhiri funksionon në këtë mënyrë. Lifeguardi duhet të jetë i trajnuar si në det, por edhe kur del. Dakor, po nuk kushtet që lifeguardi thuajse nuk ekziston në plazhet tona, sepse edhe për këtë ka ngritur zërin edhe zoti Klosi ditën e sotme, që pavarësisht se është detyrim ligjor, nuk po zbatohet. Pra e ngritur kullat, po si janë njerëzit. Me sa di, unë dje isha në Vlorë, di që gjithë zona e Zvërnecit dhe Shkëmbë nuk ka asnjë plazh pa roje bregdeti. Pjesa e plazhit të ri, drejt ujit ftoht, janë plazhe publike dhe plazhe private. Në disa prej tyre kam parë nuk i kontrolluam dot të gjitha. Kështu që ka filluar një sensibilizim shumë më i madh këtë vit dhe prezenca e tyre është megjithatë. Edhe njerëz siç thash mos të ngatrojmë detyrat. Ne si Ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe si Qendër Kombëtar Jetës Mjekësore kemi organizuar në të gjitha qendrat shëndetësore turistike, që janë 26 në të gjithë bregdetin, kemi vënë edhe 17 autoambulanca që mbulojnë këto plazhe, që për pak kohë mbrin dhe janë me personel të trajnuar për të dhënë ndihmën e parë, për të shpëtuar, për të përdorur një trajtim medikamentos dhe për transportim drejt spitaleve. Është detyra e jon urgjenca. Por në moment duhet të identifikohet, duhet njoftohet me njerëz sistemi. Nuk duhet të presim që dikush të gjejë një makinë apo të presi domari apo zdomari frym i smuri. Ndërsa për rastet që ndodhin, pra, që ta sqarojmë, se sqarojmë edhe për publikun. Pra, në rastin se gjendemi në momentin kur njëri rrezikon jetën në det, pra arrim ta nxjerrim. Shpeshherë kemi parë, edhe në kronika tona kemi përcjellë që njerëzit e marrin në krah, e hipin në një makinë çfarë kanë më afër dhe nisin drejt spitalit. Ndërkohë kjo nuk ka asnjë vlerë, thonë jo. Nuk ka asnjë vlerë për këtë arsye. Një person që shkon në arrest respirator nuk merr frymë. Qeliza cerebrale duron pa oksigjen, pra gjak 6 minuta. Mbas 6 minutash fillojnë dëmtimet. 6 deri në 10 minuta këto dëmtime mund të rikthehen. Mbas 10 minutash bëhen të parikthyeshme. Do të thotë që mbas 10 minutash nuk është thënë që nuk do të shpëtoj. Dhe po shtom nuk do të zgjohet asnjëherë. Prandaj në ato 10 minuta duhet i blejmë dhe i blejmë me duart e qytetarëve duke bërë masazhin kardiak
ose duke dhënë frymarrjen, po edhe sikur të bëj vetëm masazhin kardiak, efekti pomp që krijohet midis presionit të brendshëm intratorakal dhe atij atmosferik i lejon që viktima të marrë frymë. E para, e dyta, në një arrest kardiorespirator ku nuk punon as zemra, as frymarrja, personi ne i bëjmë shtypjet e gjoksit dhe frymarrjen, ose po i bëjmë vetëm shtypjet e gjoksit, gjaku që ka ndaluar si qarkulluari, që ka nevojë të shtypet, ka një autonomi prej 58 minutash oksigjen. Pra dikush duhet ta bëjë të shtypi gjoksin në mënyrën që i themi nëpërmjet telefonit, si ti blej ato minuta derisa të vijë ekipi mjekësor. Dhe personi në bazë patologjisë që ka, nëse do të zgjuhet, nëse do të shtoj, do të zgjuhet dhe nuk do të ketë. Pjesa e rëndësishme është që qytetarët që janë të pranishëm të marrin telefon dhe të marrin një sugestion përmes telefonit 127, ose vetëm 112 kemi mësuar ne tani. Të dyja janë numrat të gjithë urgjencave. Për të gjitha. Do të thënë numrat që kanë qenë para 112, që ishin 126, 127, 128, 129. Më e komplikuar. Tani është vetëm 127. Jo, tani janë të gjitha numrat të devijuar të 112 dhe të 127. Kështu që për çfarë do lloj? Mos ta komplikojmë, 127. 127 në 127. Pastaj del ky problemi që për urgjencën mjekësore 127. Mirë, duat ndalemi në një tjetër çështje, në një tjetër ngjarje në fakt javës së shkuar e cila tronditi jo pak madje kronika televizive, media të ndryshme përcollën me shqetësim edhe faktin që cënohet siguria e qytetarëve, cënohet imazhi edhe për turistët e huaj, kanë fjalën për atë që ndodhi në Dhërmi. Përpara se t'ia jap fjalën në fakt zotit Dervish Imandi, mund të më bësh një përmbledhje të asaj që ndodhi, ndërkohë do kemi dhe pamjet. Në fakt do bëja një parantezë shumë shkurtër. Javën e shkuar u gjenda në Sarajevë, në Bosnjë Hercegovinë, si gazetari ABC News, për llogaritje një aktiviteti të bërë nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal, një organizëm i rajonit Këshill Ballkanik, ku fol për një projekt të Bashkimit Evropian lidhur me promovimin e turizmit në këtë rajon, ku ishte edhe Shqipëria. U ndjeva mirë në atë aktivitet, pasi Shqipëria u përmend pozitivisht rritja e saj, qoftë në numrin e pushuesve apo në përmirësimin e kushteve të afrimit dhe të përkujdesjes për turistët, dhe një nga motivet e forta që u përmend në atë diskutim ishte edhe siguria që turistët gjenin në Shqipëri. Por më ndodhi që pasi u ktheva nga andej, u përballëm me një ngjarje të fundjavës, me një ngjarje mjaftueshëm të rëndë, ku në një nga klabet në zonën e Dhërmiut, mes natës së ditës shtun dhe ditës diel, një grup të rinj mbasi krijoi një përleshje me njëri tjetrin, një konflikt i momentit të paktën. Një prej tyre, një 23 vjeçari i identifikuar deri më tani nga policia, ka nxjerrë një armë dhe ka qelluar 4 herë në ajër. Ngjarja është përjetuar shumë keq nga gjithë personat e pranishëm aty, ka pasur dëshmi, qoftë dëshmi direkte në media apo në rrjetet sociale. Unë kam kontaktuar një nga personat që ka qenë prezent në ato momente, ma përshkroi situatën si një kaos total, dëgjuam krisma, ndjeva njerëz që më shkelën përmi veten time, kontrollova veten, më thanë se kisha apo nëse kisha një panik i madh, dhe gjithë kjo që vendos një pikë pyetje pastaj këtë sigurinë, thash kishim këtë panoramën e mirë që thash fillimisht, dhe kjo që një pikë pyetje e madhe që vendoset mbi sigurinë e pushuesve, qoftë vendas apo të huaj në plazhet shqiptare dhe në bregdetin shqiptar. Unë kam një mishë, kemi dhe zonë Dervishi këtu sot, policia shtetit në lidhje me këtë ngjarje ka qenë shumë e tërhequr. Reagimi i parë ka qenë pas 12 orësh, nuk e di pse, mbas 12 orësh dhe ka qenë një njoftim për shtyp i that, ku pretendohej që vetëm nuk ishte plagosur, nuk ishte lënduar dhe që personi u identifikua dhe u ndalua më pas. Komunikata zyrtare e policisë nuk është emocionale, kronologjisht normalisht. Gjithsesi ka qenë në informacione sepse në një përleshje të paktën gjithë dëshmitarët kanë pohuar që kanë qenë më shumë se një person dhe më shumë se dy persona dhe më shumë se katër persona që kanë përfshirë në përleshje. Pra ka qenë sherr masiv, thua. Një sherr masiv, ndërkohë që deri tashmë kemi vetëm një të identifikuar, i cili sot është lënë masën e sigurisë arrest në burgun e Gjykatës. Zotë Dervishi, çfarë ndodhi? Çfarë ka ndodhur në Dhërmi? Po që t'ju bëj dhe një parantezë, në fakt asnjë nga ne nuk mund të pretendojë që policia mund të vërë nga një roje në çdo lokal, se do ishte absurde. Kjo që thatë ju është shumë e vërtet. Ngjarja që ndodhi në Dhërmi është një ngjarje kriminale, një vepër penale, si çdo vepra të tjera penale që mund të ndodhi në territorin e Republikës së Shqipërisë, por për shkak të masivitetit të vendit ku ndodhi dhe të problematikës që u krijua, sigurisht ajo shikohet si një ngjarje shqetësuese edhe për ne që analizojmë veprat penale apo që merremi me rendin dhe sigurinë publike. Ngjarja është vlerësuar jashtëzakonisht nga strukturat policore me të marrë informacionin për këtë gjë,
madje edhe nga patrulla më e afërt që ka dëgjuar krismat, më njëherë është dhënë informacione dhe kanë shkuar grupe të tjera përforcuese për të vendosur në rendin që si publike dhe për të qenë njerëzve nëse do të ishin në nevojë në ndihmë të menjëhershme dhe për të kapur autorët që është më e rëndësishme. Dhe autori është kapur në flagrancë. Autori me armën e zjarrit, i cili dyshohet se ka qelluar në atë rast. Sigurisht, kjo nuk është një ngjarje e mirë për momentin për të cilin ne flasim dhe policia e shtetit apo Ministria e Brendshme apo shteti shqiptar, kanë në kuadër të sezonit turistik të vitit 2018 ka planifikuar dhe ka marrë një sër masash të plota për të siguruar një rend dhe një qetësi në të gjithë plazhet në vendin tonë. Deri ku shkon kompetenca e grupeve të policëve apo patrullave, siç i quani ju, nëpër plazhe? Sepse në këto ditë pas kësaj ngjarje është aluduar shumë, siç ndodh gjithmonë, çfarë bën policia, pse nuk e parandaloi. Dakor, policia nuk mund të hyjë dhe të kontrollojë çdo njeri që hyn për të pirë kafe apo për të shkuar në një klub nate. Por ama policia mund të parandalojë që njerëz të armatosur të drejtohen vendeve ku ka masivitet pushuesish apo jo? Ja, shiko, ne duhet i marim hapa sapi, do mund të analizojmë me qëtësi, do mund të edhe pastaj mund të adresojmë kritika edhe për policinë, por edhe për mirë funksionimin dhe përgjësit që mund të kenë subjektet të tjera në këtë ngjarjet. Por unë gjykoj që në aspektin e përgjithshëm, punonjësit e policisë kanë një shkallë inkuadrimi në një normë të caktuar në vëndin tonë. Ne kemi një policë për rreth 370 banorë që dhe është një mesatare dhe më gogja. Gogja e mirë dhe ne synojmë që ta kemi edhe më të ullët akoma në aspektin e gjëndjes të shërbimit të gjithë policimit që këta punojës policie do të bëjnë ndaj komunitetit. Dhe në këta aspekt, edhe situata atje, nuk është se do të menaxhohej nga policë që do të qëndronin roje të gdera e pavit, apo do të kryenin kontrolin pikrisht të gjithë personave, sepse nuk është kërkuar njo nga policia e shtetit dhe nuk e ka policia e shtetit këtë mundësi reale. Nuk është normalitet. Po nuk e ka këtë mundësi reale që në gjithë klubet e natës në Shqipëri të kemi nga një ose dy punojës policie që të kontrolojnë njerëzit. Këtë detyr e kanë subjektet. E ka subjekti i cili organizon këtë aktivitet. Pra që ka pjesën e vetë të sigurisë apo sigurisë? Çdo subjekt, ja më falë një minutë, çdo subjekt... është i detyruar subjekti me ligjë? Sigurisht, është i detyruar që të ketë punojës në hyrje, të bëjnë kontrolin e personave me kartë e identiteti, për moshën? Me moshën, po, të filtrohet moshën, sepse aty është lokal natë, që do ofrat edhe alkohol gjatë natës. Kështu që do të bëhen një sër veprimesh, do më thënë, që të filtrohen njërzit, dhe në këtë kontekst edhe ndalohet hyrja me armë. Dhe çdo subjekt në Shqipëri, në bazë të ligjit për masë shtesë të sigurisë publike, është i detyruar të vendosi një sër masash të tila, si nga vendosja e kamrave, si nga vendosja e punojnësve të sigurisë fizike të licencuar nga policia e shtetit. Këtë dojë të pyesja, pra janë të trajnuar të punojnës, janë kontrolohet, nëse janë për personat licencuar? Sepse, ndjesë, se më dollët fiks, sa po e përmondët, kjo është ligji për masat shtesë në sigurisë publike. Ligjë që nërmon sigurimin e ambjendeve tila, si që janë edhe lokalet, apo resortet, apo subjektet trektare që punojnë gjatorve të vonat natës, në gjithë Republikën e Shqipërisë, po ashtu edhe me që po flasim për zonën e Bregdetit. Unë kisha pyetje direkte për zotin Dervishaj. Ju, a keni bërë kontrole, verifikime, se sa është implementuar ky ligj nga lokalet e Bregdetit, e zonës turistike? Sigurisht, ligji... Në fakt duhet nga gjithë lokalet në gjithë Shqipërinë, po pa diskutim. Po saturisht për këtë, sepse ka fluksi. Po saturisht, në që është fluksi më i madh. Në të ligjit edhe të udhëzimeve të ministrit të brendshëm dhe të drejtorit të përgjithshëm të policisë, ne kemi ngritur komisionet. Komisionet funksionojnë në drejtorinë vendore të policisë në Vlorë, në Tiranë, në Durrës, e me radhë, në 12 drejtoritë vendore. Ka komisione në çdo komisariat policie, të cilët vlerësojnë rrezikun, bëjnë vlerësimin e riskut për çdo subjekt.
vejnë verifikojnë në vënd gjëndjen e masave shtes, dhe nuk është vetëm një mas, po janë disa masa shtes, që mund të meren si pas subjekteve, për shumë në qovë se është një karburant, një pikë shumice, a i ka dhe disa kushtet të tjera. Shtes që duhet marri, duhet ke dhe ledzus optik të targave, duhet ketë edhe kamra të... Kamra me infrat kuqe... Kuqe, do më dhenë, sepse përbën një rezik të shtuar për komunitetin. Në qovë se ne kemi një zjarë masif, ose një vepër penale, kriminale, me dashje, në një karburant, pi karburant i shumice, sigurisht aty bëhet ataja, në gjuhën populore, pa themi. Dakor, pa, këtë një verifikim se sa është implementuar në shiritin bregdetar. Këtu do dilnja, si në çdo drejtori, edhe në drejtorin e Vlorës, nga Komisariati Policisë, është bërë dhe ligji është në zbatim e sipër, duhet të jemi të qartë për këtë. Ligji nuk ka mbaruar se implementuar, është në zbatim e sipër. Ne jemi në një fazë procedurash që Komisariati Policisë bën vlerësimin e riskut për çdo subjekt, i propozon komisionit në drejtorinë vendore. Ai i propozon drejtori dhe drejtori i policisë vendore i jep vendimin, jo ai fizikisht, por nëpërmjet strukturës, subjektit X dhe Y. Dhe i jep një afat 60 ditor për të implementuar masa shtesë sigurisë. Sigurisht, objekti ka padur disa masa shtesë. Nuk është se s'ka qenë me kamra, apo s'ka padur roja, apo... Tani problemi që ndronë... Po qëfar nuk funksionon, zotit Dervishe? Qëfar nuk ka funksionuar, qoftë edhe në këtë rast? Sepse e diskutojmë të rast që të kemi parasysh mos në ndodhe në tjera. Sigurisht, ne... kemi analizuar si strukturë dhe jemi në përgjigje, në pritje edhe të relacioneve përkatëse të strukturës vendore dhe të hetimit që prokuroria ka filluar për këtë çështje. Dhe do të bëjmë, do nxjerrim përgjegjësitë e hallkave, qoftë edhe të shërbimit privat sigurisë fizike, i cili mbikëqyret nga policia e shtetit. Pra, ka të drejtën policia që ta licencoj, mbikëqyrë dhe licencohet. Ta licencoj, ta trajnoj, ose policia, ose në qendrat e trajnimit privat, se janë apër dhe qendrat e trajnimit privat, që trajnojnë. Që kanë të drejtën e licencimit? Jo, licencojnë, trajnojnë punonjësit e shërbimit. Licencimin e ka ekskluzivitet, policia e shtetit. Paka shumë, si autoshkollat. Paka shumë, dhe bëjnë trajnime vazhduse në çdo periudhë të vitit. Apo edhe trajnimet specifike për punonjës të shërbimit të shoqërimit vlerave monetare, për shumë. Ose ata që punojnë në sistemin bankar. Këtu bëjnë trajnime specifike, sepse ka një natyrë të veçantë. Nuk është e një lojt me një roje të një magazine, për shumë, a i që bërë shërbim për shoqërimit vlerave monetare. Dhe në këtë kontekst, policia e ka këtë drejt, por dhe qëndrët e trajnimit privat, është po policia e shtetit që i licenson dhe u jep situasht të drejten e ushtrimit të aktivitetit, bashkë me qëndrën kontare të biznesit që ka drejten e saj ligjore. Në këtë kontekst, ne jemi duke i verifikuar të gjithë procedurën si ka e curin, dhe më thënë, këj proces. Nga momenti i licencimit, trajnimet dhe të gjithë tjera dhe do nëzirin përgjësit. Po kështu jemi në pritje edhe të konkluzioneve të zbatimit të ligjit për masa shtesë sigurisë publike. Por, pa dashur që ta nashkaloj problemin nga kjo ngjarje, që sigurisht që nashqetson të gjithë, se jemi qytetarë të Republikës Shqipërisë. Në pjesa e konfliktit me armë, shpisa më e frikshme, sidomos në vendet populluara, apo në rastin e bregdetit jugut edhe në vendet të mbi populluara. Përveç se unë dhe zotit Tola jemi punojës të policisë së shtetit që përgjigjemi drejt për së drejtit, do më dhënë për rendin e sigurinë publike, ne jemi dhe qytetarë dhe shqetsojme, sigurisht. Por, unë do desha që ta trajtojmë pak në kontekstin më të gjërë situatën e sigurisë publike. Dhe është shumë e rëndësishme që ne bizedojmë për këtë çështje në një emision televiziv, për të sqaruar episode apo dhe atë punë që policia e shtetit po bën. Ministria e Brendshme dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit kanë planifikuar një sër masash të rëndësishme për mbarvajtjen e sezonit turistik. Një nga shtyllat e përgjithshme që edhe te task force-a që përmendi zoti Bratia don pak më parë shtrohet është siguria. Po jo vetëm siguria, është siguria e përgjithshme. Në tërësi. Domethënë duke futur gjitha institucionet e shtetit në atë pjesë të kontributit që ato kanë. Se ndonjëherë e konfrontojmë fjalën siguri dhe e themi barazë policia. Jo. Kjo është arsye pse ju ka marrë. Ashtu. Kështu që ju ka marrë gjithë vesonin. Koncepti i sigurisë është një koncept i gjerë.
kemi të bëjmë me sigurinë e jetës, sigurinë ushqimore, sigurinë, e gjithë farëllojshme, dhe ne në pjesën tonë të detyrave të sigurisë kemi bërë një planifikim shumë të mirë, e kemi nisur që nga nëntori i vitit kaluar dhe e kemi rishikuar planin, domthonë duke e përputhur me zhvillimet, me porositë, me udhëzimet që qeveria. Çfarë ndryshon nga ky plan masash i këtij viti me ato të sezoneve të kaluara? Sigurisht ne në këtë vit ka shtim të forcave, ka risi, çfarë? Ka shtim të forcave, ka risi, ka koncept të ri. Dy-tri tregus do them, mos e lodhim dhe publikun. Ju konsideron policia si pikat më të nxehta në vijën bregdetare? Jo, të lutem pjesën e dytë mandi. Të lutem se do të fus publicitet edhe jo, vetëm këtë më thoni pikat që i konsideroni risi. Ne këtë vit kemi angazhuar në të gjithë bregdetin zona turistike dhe plazhet, rreth 1100 punojnës policie shtes që i kemi marrë nga drejtorit e tjera vendore dhe i kemi adresuar në të gjithë stacionet e policis, komisariate dhe drejtorit vendore. Nga Velipoja dhe deri në Sarand, përfshi këtu edhe Pogradecin që ka një pjesë të rëndësishme dhe më thënë të sezonit turistikë. Po kështu janë mbi 160 automjete të vënë në dispozicion, motorçikleta, patrullimi me biçikleta. Kemi një marrëveshje të rëndësishme të bashkëpunimit ndërkombëtar me vendet partnere. Deri tani kanë filluar shërbimin nga data 1 korrik 6 punonjës të policisë rrugore të policisë Kosovës, të cilët patrullojnë në bashkëpunim me policinë rrugore tonën, në zonën e Lezhës, të Shëngjinit dhe në... Që ka edhe prurje më shumë nga Kosova të pushtu. Në rrugën e Kombit. Po pse bëhet kjo bashkëpunimi me policinë e Kosovës në Tiranë? Për shkak të fluksit, po... Për fluksin, po edhe për njohjet elementve? Edhe njohjet elementve, po këtë do t'ja le, zoti Tola, ta shpjegoj, se është pak në... Më parë se të kalojtë zotit Tola se duat fus pak publicitet që ta ja fjallën ta mamë. Në më ndalim një hapësirë publicitare dhe rikthehemi. Mirë këtë tash më në studio, vjojmë të flasim për problematikat, për sigurin në zona turistike, në veçantin, në plajët, unë apo është kohat ndalim e pak edhe në rrugët që na çojnë drejt këtyre plazheve. Për fat keq, edhe në këtë sezon të ri turistik, nuk kanë munguar aksidentet rrugore shpeshherë edhe me pasojë humbjen e jetëve. Ka ndodhur vit pas viti në fakt një gjë e tillë, shpeshherë themi fluksi i rënduar, ardhja e migrantëve. Por çfarë ndodh konkretisht? Jemi ne të papërgjeshëm apo ka probleme të tjera? Zoti Tola. Atëherë, në kohën e sezonit turistik në Shqipëri, si në gjithë vendet e Europës, ndodh një farë eksodi. Ky eksod në rrugët tona është më i pranishëm duke konsideruar edhe rrjetin rrugor që nuk është i përgatitur për të përballuar flukse zhvendosje njerëzish në fundjavë të tilla. Jeni dëshmitar, nga Tirana të shkosh në gjirin e Lalzit, segmenti rrugor deri në Maminas është një rrugë interurbane kryesore, pra e ndarë me trafik ndarës, ndërkohë që shpejtësia aty reduktohet ndjeshëm, ndodh një inkëzim i trafikut dhe pastaj për të shkuar deri në gjirin e Lalzit duhet patjetër shërbime policore, duke konsideruar çfarë drejtuesi mjeti kemi. Më vjen keq ta them, po të gjithë ata që shkruajnë pastaj janë ata të parë që parakalojnë, që nuk e presin atë radhën që të shkojnë të gjithë. Sigurisht se ndodh në çdo vend normal kur ka bllokim trafiku, rrjeti ose vargu i makinave duhet të shkojë gjatë. Ndërkohë tek ne shpeshherë të paduruarit prishin punë vetës dhe i prishin punë tjerë dhe pastaj ndëshkohen. E njëta gjë ndodh edhe me rrugët e tjera. Ne nuk kemi të themi si një eksod që ndodh në Itali, që dihet që gushti është eksod i tillë dhe përgatiten të gjithë dhe pastaj pushim. Ndërkohë që ne përdorim shumë të shtuna, të dielat, distanca midis Tiranës dhe qyteteve bregdetare, Tirana është popullsia kryesore e vendit, zhvendoset në drejtim të jugut. Akset rrugore nuk e përballojnë dot vajtjen dhe kthimin dhe do na duhet edhe këtë vit deri në mbarim të unazave rrethuese të fjerit, deri në mbarim të mbikalimit të Milotit, deri në zgjerimin e rrugëve do na duhet ta menaxhojmë me policë. Me punojës policie. Pjesa e trafikut zoti Tola është e kuptueshme. Nuk e di deri në çfarë masë mund ta konsiderojmë të justifikueshme, por është e kuptueshme. Pjesa e aksidenteve është pjesa më e frikshme, ku një pjesë e qytetarëve ose drejtuesve të rregull gati kanë frikë
të marrin familje në makinë dhe të udhtojnë. Qoftë drejt jugut, qoftë drejt veriut. Çfarë ndos? Atëre, në qoftë se do të flisja për shifra, po nuk do të referohesh atë shifrave. Më shumë fenomeni dhe çfarë duhet bëjmë ose çfarë mund të bëjmë? Do ta shpjegoj. Kemi një trend ulës në ulje të aksidenteve rrugore, nuk kemi ato shifra të para 4-5 viteve, por gjithmonë është i nevojshëm kujdesi. Jo më lart, sot është përfshirë një emigrant, një mjet autovetur me targa greke, në hyret Pogradec, në Dunisht, me ikë mësore. Ka një përplasje kulturash, më është dashur ta them disa herë. Dikush që vjen nga Perëndimi, është shumë i sigurt që në rrugë nuk do të gjejë këmbësor, nuk do të gjejë fëmijë, nuk do të gjejë njerëz që transportojnë ngarkesë në afërsitë banesave të tyre në mënyrë të pakujdesshme. Ne nuk tregojmë kujdes, nuk kemi, domethënë, të kujdesshëm të mbajmë fëmijët, të i ruajmë, të ecim me kujdes. Pikërisht në vendin ku ka ndodhur, enti pronari i rrugës po bën punime dhe ka harxhuar sasira shumë të mëdha financiare për të bërë nënkalimin në atë pjesë në rrugë në hyrjet Pogradecit, por që nuk përdoren. Pra ky drejtues mjeti që vjen nga Italia, nga Kroacia, nga Franca, kur shikoni tabelë jeshile, mendon që është në autostradë nga pjesa ku mbaron Thumana dhe deri në Milot, por nuk është një autostradë. Rruga është e hapur akoma për 1 milion arsye që ndoshta nuk është vendi për t'i thënë. Atëherë mos kujdesi që ai tregon, duke ecur me 130, 120, i del një kafshë, i del një këmbësor, i cili i duket normale që ta kalojë sepse e ka gjysmën e arës në pjesën e majtë të autostradës ose të segmentit rrugor dhe kalon në pjesën tjetër. Dekord, pra, është një ndeshje kulturash. Por ama kemi parë edhe segmente rrugore që kanë mbikalime, pavarësisht se ne kemi mungesë mbikalimeve dhe nënkalimeve, këtë duhet ta pranojmë në infrastrukturë, por dhe aty ku ka mbikalime që mund të jetë 50 metra apo 100 metra mandej, kjo e bën ne punën, shohim, e bën punën tonë akoma. Madje edhe gra, edhe burra që kalojnë. E bën punën tonë akoma më të vështirë. Jo se nuk duam të ndëshkojmë këmbësorët që bëjnë atë kapërcim. Por në morin e punëve ose në morin e ruajtjes së trafikut, të fillosh të merresh me një këmbësor, supozojmë në vorë, duhet ta lësh, ta shoqërosh për ta ndëshkuar, duhet ta identifikosh. Ligji thotë duhet të ketë kartë identiteti. Mendoni që nuk e ka kartën identiteti me vetë. Duhet ta çosh te komisariati më i afërt, ta identifikosh. Ti vendosësh një gjob që shkon deri në 10.000 lekë për shkelit në 188-189. Pra janë gjitha këto, domethënë, të themi këto pamundësira ose këto mundësira të munguara, patrulla nuk mund ta lërë autostradën të shtunë të diel, të merret me një këmbësor dhe të lërë fluksin e mjeteve sepse ndodh një përplasje dhe pastaj fillojnë njerëzit paragalojnë gabim, kthehen mbrapsht. E gjitha kjo pastaj rëndon mbi policinë, rëndon mbi, të themi, sepse gjithë ne i kemi sy tek policia. Po, e harrojmë shpeshherë. Policia rrugore, çfarë roli ka në këtë moment përveç se e fillon punën që në momentin që fluksi hyn në dogana dhe pastaj në arteriet rrugore të vendit, policia ka, në zonat ku është piku i pushuesve. Ka detyrë monitorimin e trafikut, rregullimin ku ai aty ç'rregullohet. Se për shembull të kalosh në Vlorë, ndëshkimi. Është merr i vërtet. Mbrëmjeve apo në kohën e drekës. Po shikoni, unë e përmenda në fillim fare, eksodet janë të tilla. Themi në thonjza, eksodi i mjeteve që shkojnë në zonat bregdetare dhe që kthehet, ju mjafton të hapni televizorin kur fillon eksodin në Itali, të shikoni radhë pafund mjetesh në autostrada që kanë nga 6 korsi. Nuk po flas, po flasim për rrugën Levan Fier, e cila aq kapacitet mbartës ka. E gjithë Tirana zhvendoset në zonën. Edhe aty pati aksident para 2 ditësh apo. Pati aksident një i moshuar 82 vjeç, 83 vjeç. Pra thash, aksidentet që po na ndodhin, aq sa un i ndjek pothuaj të gjithë aksidentet janë ose me fëmijë, janë ose me të moshuar, me këmbësor që dalin në rrugë në mënyrë krejtësisht të pakujdesshme. Thash dhe këto, ky është tipi i aksidentit që po ndodh. Po i largohemi të themi aksidentit përplasjet mjet me mjet, është ulur doza e parakalimeve edhe për shkak të represionit pozitiv që bën policia me masë administrative, me gjob, me zhvendosjen e radarëve, me zhvillimin e lejet drejtimit, me kontrollet e të shtunës. Funksionojnë radarët, zoti Tola? Të gjithë, 100%. Janë 10 radar të cilët zhvendosen në çdo segment rrugor, jo më shumë se një orë. Ne do t'i vendosim në dispozicion të mediave, ku do t'i vendosim, domethënë në ditën, një ditë më përpara, drejtues të mediave ta dinë. Qëllimi i policisë rrugore nuk është ndëshkimi, është sensibilizimi, është vendosja kolon. Në qoftë se kemi arritur që me ndryshimin e dispozitës që bëm për rripin e sigurimit, ti saldojmë drejtues të mjeteve në Shqipëri pas së diljes, dhe i kemi bërë më të qetë, ju garantoj për këtë, kemi ullë dhe pasojat, me radar ose me sisteme
tashmë kemi radar manual akoma, po me sistemet që mendojmë të ndërtojmë së shpejti, ti bëjmë kolon, sikur se janë gjithëmat e Europës. Frika se radari të kapi atij që bën manovrat gabuara, ndryshim papritur korsie, që shkak kryesor për aksidentet në rrugë me shpejtësi të rritura, do bëj që të kemi rezultate më të mira në siguri rrugore, më pak aksidente, më pak të vdekur. Zoti Tola, i mirë kuptojmë problemet infrastrukturore, por ne tashmë jemi në këto kushte, këto rrugë kemi dhe besoj se institucionet juve do bëni më të mirë me këto që kemi. Unë vojta vetë mbrëmjën e djelës, segmentin rrugor Lezhë deri tek mbikalimi i Milotit, ku për atë segment që nuk di sa kilometër është, më desh 1 orë 40 minuta rrugë. Dhe problemi kryesor ishin krejtësisht ato paduruarit, që ju cilësuat paduruarit, që nga autokolona kthej devijonin djathtas, duke bllokuar dhe korsin, duke krijuar hingzime të herpashershme, duke rrezikuar me automjete që vinin përballë. Në gjithë të aks, unë hasa punojnës policie, ose të paktën vurare, ishte dhe mbrëmje, vetëm të kryzimi i Tales, ku për hirë të vërtetës kishte dhe një sinjalistik shumë të shuajshme me drita, me të lambushkat verda pulsuese. Dhe tre patrulla, cilat lëvizëm, një nga cilat ishte me targat Kosovës, që ka duhet jetë kjo bashkëpunimi që ju sa përmëndët. A nuk do ishte paktën në segmente, në segmente tila që besoj se konsiderojnë si të nxehta nga ana juaj. Do ishte më mirë, nuk e di, pozicionime më të shpeshta efektive, është paktën të kishte një prezencë më të lartë, jelekësh fosforeshent, po themi. Të garantoj që çfarë kemi patur forca, ose çfarë kemi forca policie, të shtun të djel janë me nga 12 orë punë. Më thënë, do interesohem të shikoj cila ka qenë plan vendosje. Keni vezuar dhe lejet në mos që fsha gabuar për këtë verë, për gjithë punojësit e policisë? Jo për të gjithë punojësit e policisë, por për drejtusit dhe për punojësit e policisë që janë të angazhuar në këto. Ose të pakën të ketë mundësi dokumentimi, nuk e di filmimi, që aja automjet në base të ndalohet dhe në kamës dhe të gjobide. Vitin e kaluar, për ata drejtues mjeti që na e bënin këtë punë, këtë paragalim, këtë zhvendosje, këtë bllokim, kemi aplikuar, në asnjë rast nuk është aplikuar paragalimi i gabuar. Ka një dispozit kodi rrugor, bën fjalë për paragalimin e gabuar, dhe ka një dispozit tjetër për pozicionin e mjetit në karre gjatë. Kur ti e kolon, nuk ka më paragalim të gabuar. Kemi përdorur dhe do ta përdorim duke filluar nga java që vjen, dispozitin e dytë, pozicionin e mjetit në karre gjatë, i cili lidhet me pezullimin e patentës 2 deri në 4 muaj. Të gjithë këta do t'ju merret leje drejtimit, punoj si policist për të mos penguar, nuk do t'a bëja aty në vënd, por do t'i gjenjë kohë tjetër në pak më vonë. Dhe prap, atë që konstatova ishte që një pjesë e mire këtyre ishin prap me targat Kosovës edhe pushusit nuk e di Tales apo Shëngjinit. A nuk dhe ishte mire që të pak më të bëjë dhe një fushat sensibilizimi, qoftë që në pikalimi kufitar, që kura i Kosovarit të kalon të në kufit t'i thuhe kjo që? Dofta drejtori do t'a përmëndi, kemi përgatitur. Êshtë Smile Albania? Ka bërë dhe Ministria Turizmet një paket që sa hynë u shpëndajnë fletushka. Ministria Brëndshme, bashkëpunim me drejtorin e përgjithshme të policisë, jeni dhe ju pjesa, po jo? Kanë përgatitur disa flet palose shumë interesante, ku të regohen numra telefoni për trafikun, shkiret kryesore, çfarë rizikojnë shtetësit e huaj, në qofë se të egalojnë shpejtësinë 20 km në orë, nëse përdorin alkohol, ose bëjnë shkelet të caktuar, të cilët janë shkelet që ju riskojnë shumë. Dhe kjo ju jepet në momentin që futen në kufi, ose tek kompanit që shpërndajnë mjete me qera për shtetësit e huaj, pra është menduar për t'i sensibilizuar. Emisioni që ne bëjmë, dalet tona erë pasershme në për mediat e ndryshme, rritet sociale, ju e keni vënë që policia e shtetit është shumë e pranishme në Facebook, në Twitter, dhe ne mundohemi të komunikojmë me drejtues të mjeteve, të japim atyre sa më shumë informacion, që të mos do të pastaj që ata që e bëjnë gabimin të shkruajnë letra që shiko se po nxitohet se e kisha baban me 40, nënën me 40, ka ndodhur gjëra të tilla. Pastaj zoti Bratia, kishit diçka për bashkëpunimin me policinë? Se në këtë moment shëndetësi dhe polici duhet jenë një. Janë po, patjetër, dhe bashkëpunimi ndaj forcave të emergjencës është pikë fundamentale, kryesore. Një fakt për të kuptuar rëndësinë që të gjithë duhet të dimë se çfarë ndodh rreth e rreth. Në 2001-shin kur ran kullat e Binjake, policia e dinte që do të binin, por ishte një pallat mandej. Zjarfiksit nuk e dinin dhe hynë. Dhe humbën jetën 272 veta për një komunikim. Që nga i moment, tek dhe trajnimet që ne bëjmë në Itali kur kam qenë që kishim maksi emergjensën, thuaj që shërbimet që mbrinë në vendjarje të gjende në një pikë, tre komandantët,
që çdo komunikim që vjen në vertikale të shpërndahet edhe në horizontal, që të dihet çdo lloj informacioni. Dhe kjo është një pikë kryesore për ne patëm tani 2027 me policinë, një bashkëpunim të shkëlqyer, mund të them, ishin 1200-1500 turistë që u bë festivali në zonën e jugut anglez, ku ambasada e Anglisë kërkoi bashkëpunimin e shëndetësisë dhe të ministrisë së rendit, u organizuam në mënyrë të tillë, ne dërguam ekipet tona, do dërgojnë ekipet e tyre, i morëm, kam marrë vetë drejtorin dhe drejtorin e policisë Vlorës, i kam të shiko, më duhet një ambient që t'jem bashkë, sepse në qofë se ka një problem rendi dhe një problem shëndetësie, jeni të dy e aty, dhe vum një tek klubi jateve, si quhet ai në Dërmi, dhe një tek zona tjetër, afër pikës policisë Kufirit. Plus në GP, policia kishte mjetin. Ne nuk kemi mjet për shumë për në det. Vum ekipin në mjet, policin dhe ishin ndihma në det. Ekipi mjekësor dhe policia e shtetit, policia kufitare e shtetit që ka mjetin në dispozicion. Pra ka sa momente që duhet të funksiononi si një ekipi vetëm. Patjetër. Plus në këto qendra shëndetësore turistike ose në zona turistike të mëdha. Koncepti është që ku spostohet popullsia do spostohet shërbimin. Është kështu në të gjithë botën. Dhe njerëzit postojnë aty, aty do t'i ofrosh shërbimin. Aty do t'i ofrosh sigurinë, aty do t'i ofrosh infrastrukturën. Ajo që thosh Mitat ishte vërtet. Çfarë ndodh me rrugën? Ndodh banori i asaj zone, ai e kalon autostradën në të dy anë e veta. Dhe mua vin shkoj shpesh brez gjithë Shqipërinë. Zona e jugut u vun me këto ndarset prej betoni, pastaj u vun këto ndalusit. Njerëzit janë ka ilë që mos t'i bëjnë 100 metra mtutje, po i shqyën ato i ulin, që janë rrezik dhe për korsinë e parakalimit, dhe kalojnë aty, kalojnë dhe me biciklet, është të merë kur i shef. Si e kemi e ka zgjidhur bota, se ne duhet shkojmë çike edhe. Ne shefirën e kemi parë dhe lopën duke kaluar. Si e kemi? Shëvon në shkallë ai. Si është zgjidhur? Ky problem ishte edhe në Itali vitin e parë. Atëherë u hoqën bloqet e betonit, është bërë me alumin, është bërë e lartë, nuk e kalon dot. Kështu që duhet shkohet drejt masa parandaluese të parandalosh. Çfarë do ti bësh? Që do të thotë shëmtojmë rrugët në një farë mënyrë. Jo, nuk shëmtohet, është mënyra e re e konceptimit të Se dhe ajo s'është normale, të vësh 3 metra alumina apo plastik apo. Shikon, nëse bloku është 10 pond, do ta çosh 90 apo 1 metër. Jo, normale është të shikosh në vor që është mbi kalimin dhe poshtë mbi kalimit është vendosur një rrjet mbi trafik ndarsen e betonit. Sepse njerëzit ishin predispozuar që edhe edhe pse ishin kalonin rrugën poshtë nën kalimit. Po se është hi aty, nuk është vap poshtë nën kalimit. Po. Prandaj. Edhe po na rrugës mund t'ia kufizosh. Nëse kemi popullsi të tilla të pa edukuara, mjafton një rrjet teli estetike dhe nga ajo pjesa aty deri ku ti mendon se kalojnë këmbësor dhe këmbësori nuk e kalon dot. Ka plot eksperiencë të tilla, pra mbi pjesën e trafik ndarsit për betoni, vendosësh një rrjet teli dhe këmësori e di që nuk kalon dot, ose duhet të mbyllësh rrugën sikur se kërkon kodi rrugor. E mbyll rrugën, mos kaloj askush, dhe do ta detyrosh tjetrin të shkoj aty ku ai ka mundësi. Jap një shembull, është rikonstruktuar në Tiranë rruga e Dibrës. Nuk e di, kemi shkruar tre herë bashkisë. Për shkak të rritjes shpejtësisë tek rruga e Dibrës nga farmacia 10 deri sipër, kemi patur deri tani 3 aksidente, një me vdekje, dy me plagosje të rënd. Njerëzit dalin nga spitalet, nxitojnë një farmaci, nxitojnë për të blerë diçka për të smurët e tyre, ndofta edhe të utuar, tentojnë të kalojnë rrugën ku të munden. Dhe shpejtësia e mjeteve aty është e tillë që dhe distanca një njeri në mosh, një njeri gjysmë i smurë nuk mund ta kalojë. I kemi shkruar bashkisë, ta rrethoj atë pjesë rruge dhe ti kanalizoj, ti çoj këmbësorët kush semafori, kush kryqëzim. Është bën shumë kryqëzim në Tiranë. Një gjë shumë e rëndësishme me këtë është fakti i kulturës që ne, për pandalimi, kulturës që ne kemi. Unë e shofë në Tiranë, ti vinë me makinë dhe një person që të parakalon, jo vetë në parakalon, për shikon nga ana tjetë, nuk shikon nga ana jote. Dhe ti mund të ndodhë që moment... është klasike, ajo. Po, mund të ndodhë që moment që nuk e pe. Edhe me një shpesit vogël, nuk është etën, se këto akzidentë më të mëdha bëjë në qytet. Ose fakti i mentalitetit, kemi biseduar me Mitatin. Niset ambulanca për shumë, dhe unë po ju rritë anë gjithë për e gjirave në monitorim. Niset ambulanca e të shpejtë se shko t'i kujtë. Ju më zotëri, edhe si shofer ambulance, ti ke detyrimin të zbatosh regullat e qarkullimit rrugor. Jo sepse ti ecën më shpejt dhe do shpëtosh njeri, unë ti ecën më shpejt dhe rezikon jetën e 4 vetave që ke sipër. Sepse ajo rrugë është e llogaritur, që është me 70, ti po ishe me 80, nuk frenon dot, dhe do vrasësh jo këmsorin, po dhe pacientin dhe mjekun dhe infermierin. Ose kalon në kryqëzime të kuqe, po garantoj që një fakt do si dhe. Kam parë një autoambulancë në rrugën nga Lushnja për në Fier, me siren,
Më bëri përshtypje, po ikja për mbrojtje. Ndaloj dhe në Vajgan i them policisë, të lutem jam drejtori urgjencës mjekësore, ma ndalo këtë ambulancë. Ishte ambulancë e pompe funebri, me një të vdekur shkonte në jug. Çfarë urgjence kish? Ose nga ta di policia që kjo ambulancë nuk ka njerëz vërtet shumë rënd brenda. E kupton, dhe kjo është një sensibilizim për të gjithë. Në radhë parë s'ka pse të ketë ambulancë një pompe funebri para punës. Ose kush ka shërbim privat, ose kush ka të drejtën e licencimit, rregullat e qarkullimit rrugor janë të detyrueshme për të gjithë. Garantohu që nuk shkakton aksidente kur është me të kuqe. Ti nuk duhet kalosh, le ta kesh kodin e kuq, garantohu që nuk shkakton aksident. Po, zoti Dervishi, ju pyeti mandi çfarë në fakt po e përsëris pyetjen, duke edhe shtuar pak. Cilat janë zonat që ju konsideroni që mund të kenë potencial krimi më të madh? E para dhe e dyta, ka, le të themi, paralajmërime ose le të themi verifikime, qoftë edhe për personazhe të cilët hyjnë nga pikat e kalimit kufitar për pushime në vend, sepse shpeshherë vera bëhet edhe le të themi skena e larjes së hesapeve, sikur se ka ndodhur vjet par vjet në Vlorë sidomos. Sigurisht. Kemi pasur disa raste. Eksperiencat e këtyre viteve të shkuara dhe ne i kemi analizuar dhe i mbajmë parasysh edhe në hartimin e masave që kemi bërë. Në pjesa e kontrolit kufive, zë një peshtë veçantë. Që do të thotë, në sezonin turistik, jo vetëm që shtohen postet e punës në pikat e kontrol kalimit kufitar, por rritet edhe dinamika e veprimeve për të mos i bonuar së pari turistët e huaj dhe shqiptar, do më thonë që të hynë në Shqipëri, pa neglizhuar kontrolin kufitar, sepse nëse neglizhojmë kontrolin kufitar, mund të bjem pre e kësaj gjëje që ju sa po thatë, që nëse do evitojmë kontrolin kufitar, mund të hynë edhe element me precedent kriminal, apo persona në kërkim. Po, në këto kohra ne kemi edhe pjesën e terrorizmit pasaj që gjithashtu. Sigurisht, kjo është një gjë që ne e kemi të analizuar dhe i kemi planifikuar dhe në masat, edhe për kontrolin e kufive, dhe analizimin e personave që mund t'jenë në risk, do më thënë edhe për akte terroriste, apo si situatat jo të mira për rendin publik. Dhe në këtë këndështrim, kontroli i kufirit është planifikuar dhe bëhet rigoros, çdo ditë në plazhe shqiptare afrohen rreth 200.000 shtetas shqiptarë, mbi 50.000 automjete, që u drejtojnë plazheve shqiptare, në veçanti në ditët e shtuna dhe të diela që është fundjava, ky numër rritet akoma dhe më shumë, po të shikojmë statistikën që kemi nxjerrë në përmjet yre daljeve, për muajin qershor, për shembull, kanë hyrë rreth 500.000 shtetas të huaj, nga pikat e kalimit kufitar, vetëm për muajin qershor. Dhe kjo është një tregus shumë i madh i asaj pikërisht asaj aty fluksi. Sezoni vërtet sapo ka nisur ose ishte për shkak të fluksit të madh dhe pritshmërisë që ka për të arritur targetin e caktuar, do të thënë për këtë vit, por dhe për vitet në vazhdim. Mbi 150.000 automjete kanë hyrë gjatë muajit qershor. Dhe kjo është një peshë të madhe duke ditur që nëse nuk ka lidhje direkte me sigurinë, po më shumë me mirësinë që ne presim turistët të huaj. Jo, ka me sigurinë. Jo, kisha pyetja që vinte. Po. Është fakti pranuar tashmë që kemi një shtim shumë të lartë numrit turistëve të huaj që futen në Shqipëri përmes pikalimeve kufitare. Unë do pyesja në lidhje me pikalimin kufitar të Rinasit. Po. Ato pozicionet e policëve ato janë po të njëjtat që kanë qenë para 7 apo 8 viteve, kur është bërë rekonstruksioni aktual i aeroportit të Rinasit. A ka personel shtes nga policia e shtetit që të mos krijojnë rradhë? Se kam disa kam pasur informacion apo telefonata nga miq apo persona të tjerë, të cilët ankohen për pritje të gjata në Rinas në momentin e hyrjes. E kam në kuptimin që të mos i mërzisim turistët që sa vinë në Rinas. Pushtimin e sporteleve. Në këtë periudhë ne kemi normalisht bëhet në të gjitha pikat e kalimit kufitar, pushtimi i sporteleve. Po, në këtë periudhë ne kemi një fluks edhe të uljeve, të avionëve nga vende të ndryshme, kryesisht chartera që vijnë nga vende të lindjes, por edhe nga Izraeli që ka filluar tash së fundi. Se chartera është më rrezikshme. Këto të pasagjerëve pastaj
Por, edhe linjat... Kam një informacion që ka dhe një munges koordinimi mes aviacionit civil dhe autoriteteve policore në aeroportin e Rinë, si të pakton në lidhje me disa herë ndodhë që vinë avion në të njëtë në kohë, për që në 2 apo 3 avion, që kryojnë të dyja? Nuk jam në djeni të këti informacioni, por me ajsa di, edhe sa kam parë vetë, sepse ne edhe bëjmë sondazhe, hymë dhe dalim dhe nga pika e kalimit kufitar të Rinës, si të për arsye shërbimi, dhe shikojmë, jemi edhe qytetarë në atë rrasë, dhe e monitorojmë situatën. Sigurisht, në disa raste, kur ka disa avion që janë në një kohë të afërt të uljes të tyre, do më thënë, kryohet një loj fluksi. Edhe këtu kini një loj të drejta, do më thënë, por, Komisariati i Policisë së Rinës, si dhe Drejtoria e Kufirit e Migracionit e Tiranës, kanë planifikuar poste pune shtesë me operator që i dërgojnë në këto momente kyqe për t'i evaduar sa më shpejt veprimet me shtetasi shqiptar apo tuaj që hynë në teritorin e Republikës Shqipërisë. Nuk është problem Rinasi. Nuk është problem Rinasi. Që kemi, shumë janë pikat e kalimit kufitar Morina në Kukës, dy pikat e kalimit kufitar me Malin e Zi dhe Porti Durësit, Vlora, ku mjetet dhe njerëzit janë shumë mirë, dukshëm më të lartë se çdo sezon tjetër, dhe aty krijohen flukset më të mëdha. Ndërkohë në Rinas nuk besoj, do të them për shkak të edhe të themi të luksit, atij që udhëton me avion, janë charter, po dakord ata, në momentet caktuara, policia kufitare... Në base nuk ndodhë gjdo ditë si shmë ndonë të tjera, do prapë ka momente shumë intensive. Ndërko pikat e kalimit kufitare, toksoret janë shumë të ngarkuara, do të thëmë. Marsh me mesatare në vëndet tjera në Rinas. Do t'ju lutesha të tre situarve se mandi s'ka qëfar apelit bëj, në qofë se keni një apel për qytetarët, ose një mesaj që qytetarit duhet di qofë se dhe ku drejtohet për problematika e gjyrat ndryshme, zoti Bratja? Po, ajo që dojmë të e që një vëllim për parandalimin, ne e kemi bërë dhe të abënë sensibilin gjithmonë. Në qofë se ndodhesh në detë dhe shikon që nuk del dotë, ndodhesh në një pikë ku kryon rryma të detit dhe rryma të dhejgjë brënda. Fakti që ti lufton të darësh në atë pikë të zauron fuqit dhe ankti të shkaktohen pastaj humbjen e ndjenjave. Kështu që kush është masa parandalimin, spostohu 30 metra majtas ose djathtas, del nga pika e korrentit të krimit të ujë dhe nuk ke problem. A i që hynë që të shptoj të tjetrin, ose kur i themi i mbytërit të mbytë, mënyra e ofrimit edhe në ndimës parë është e tillë që mos u afro më shumë se 3 metra tek viktima dhe thuj që ke vajtë për të ndimuar, sepse viktima po të pa do të kapi dhe të mbytë. Të të reqë. Po ndodhi që të kapi, se ne projektemi gjithë më, po jo, okej më kapi, qëfar bëjmë, kërkojmë të mbajmë pokë një ashtë që të marim frymë, zhytu në ujë dhe shpëton më kolaj nga viktima. Dhe viktima po i pa i që shpëtove dhe i thua, atëhere, o bashkëpuno, ose po të lektu, që të cohet, i jep siguri dhe nëzirë drejt bregut. Kjo është, si mund të është pak nga teknikat e shpëtimit në ujë. Këto du të abëshu pak sekonda, apo në pak minuta. Po të blokoj dikush, futu në ujë, në ujë nuk të mbandot njeri, se nuk kemë roba. Se kemi dhe një problem në dhe e tek ajo zona e Zvërnesit, ku mbytën tre veta vitin e kaluar, është vëna jo tabela zonë rezikshme për të larë, po vazhdoj njërzit. Për këtë arsye kryojmë to, dhe do të thoja që ne do të abëjmë përsëri sensibilizimin, njoftoni me njëherë, dhe me duar toja, ose me një duar të qytetarve, ne mbajmë në jetë këdo. 1907 ishte numri. Po, zëtë Dervishe. Faleminderit, unë do të i thoja qytetarë shqiptarë, ata që janë duke pushuar, por dhe ata që janë në punë, që për çdo emergjencë dhe situatë që të kenë, të telefonojnë në çdo kohë numrin 112 për Tiranën dhe 129 për të gjitha rrethet e Shqipërisë, në mënyrë që shërbimin e policisë shtetit ta marrin në mënyrë të menjershme. Së dyti, do desha të ftoja të gjithë subjektet të zbatojnë, sidomos në zonat e plazhit, të zbatojnë me rigorozitet kërkesat e vendimit të qeverisë dhe të udhëzimit të ministrit lidhur me zhurmat dhe me ndotjen akustike. Është një problem që po shqetëson qytetarë, shqiptarë dhe kemi mjaft telefonata edhe për zhurmë, nivellin e lartë të zhurmës, por edhe për mos respektim të orarit të tyre. Policia e shtetit është e vendosur që do të mbështesi strukturat e tjera, institucionet e tjera, në mënyrë që të parandalojmë, të krijojmë qetësin e nevojshme. Në mbyllje, do desha të theksoj se strukturat e policisë shtetit krahas realizimit të detyrimeve për këtë prioritet të rëndësishëm, që është sezoni turistik, kanë dhe disa prioritetet tjera, si operacioni i forca e ligjit, pra për luftën kundër krimit të organizuar,
apo për luftën kundër parandalimit të bimëve narkotike në gjithë territorin e vendit dhe thuajse 100% policia e shtetit është në detyrë ditë për ditë. Jo pa qëllim ju pyetët çfarë që keni pezulluar dhe lejet pushimet vjetore dhe është e vërtet për gjithë drejtuesit e policisë dhe të gjithë punonjësit e policisë të zonave bregdetare deri në fund muajit gusht nuk do të ketë pushime vjetore. Po psikolog në studio do thoshte kjo është metodë e gabuar, mund të na kritikoj, mund të shlodhen, të rigjenerohen, të bëjnë punën më mirë. Në aspektin e një garantimi të një sezoni turistik të qetë për të gjithë qytetarë shqiptarë dhe të huaj, sakrifica e punonjësve të policisë dhe e familjeve tona, sepse edhe ne do t'i privojmë ato nga pushimet, do të shkojnë në këtë drejtim. Dhe së fundi për mediat që ta shikojnë pak me objektivitet punën e policisë dhe sakrificat që bën, disa media duhet jenë pak më vlerësuese. Mos kaloni tek media se jemi përpjekur se skam zoti Tola një fjalë të fundit, lutem se do të thosha që ne jemi aty për të ndihmuar. Do të thënë ndihma automobilistike duhet dimensioni themelor i policisë rrugore në gjithë këtë periudhë. Për ata pastaj që të kalojnë shpejtësinë, që përdorin pije alkolike, do të jemi të ashpër sepse janë nga dy shkaqet themelore që çojnë aksidente rrugore. Natyrisht rripi i sigurimit, kasko për motorcikletat, shpesher ne themi, e shkruajmë që kushton shumë lirë të marrësh një taksi kur ke ndërmend të pishës sa të marrësh autoveturën tënde, sepse ose do të ndalohesh, do shkosh, nëse te kalon normën e alkoolit mbi 0.5 do shkosh ndjeje penale ose do të pezullohet patenta 6 muaj deri në 1 vit. Dhe të lashe pastaj nuk kanë soso. Atëherë jemi për qef. Sikur sot ajo reklamë jemi për qef. Atëherë ti shijojmë pushimet të gjithë, t'ja bëjmë njëri tjetrit punën më të lehtë. Faleminderit. Faleminderit zoti Dervishaj, faleminderit zoti Tola, faleminderit zoti Bratja. Faleminderit Mand Bajrami. Kjo ishte byroja për sot. Mirupafshim.